Urdo, Juli, pa. Do t'jesh prezentuesi një quiz show. Po, mi, s'është problemi. Edhe siguroh që pyetjet janë të vështira. Atëherë, po, ta fillojmë. Zonja, ja, një sekund, ja, zonja dhe zotri, ta, zonja dhe zotri, mirë se erdhët në quiz show-un ton, i cili ka të bëj me... Me sportin, le të themi, pra. Me sportin, pra, do bëjmë një quiz show sportiv, i cili do hulumtoj brenda... Në Google e kemi gjithë pyetjet, nuk është se kemi bërë në një show hulumtit madhë. Nese, ftojmë për kënaqësinë tuaj dhe për kuriozitetin tuaj, ftojmë konkurentin e parë, Albano Bogdo! Albano, ti je shumë i përgatitur në çdo kush. Mirë se ardhe, mirë se kaluat, mirë faleminderit. Mund të servir vetëm një ujë. Urdo? Ta ngro, mund të marr një ujë thjesht. Urdo? Nëse. Atëherë, le ta fillojmë pra kuicin me prit një sekondë më bësi. Më duhet një... Jo, nuk do jetë vetëm, nuk ka se si tjetë vetëm një konkurent në kuic. Zonja dhe zotri... Mirë të keqen, mirë. Po? Shumica e thrasin kapiteni Lorik Cana. A i do tjetë në këtë quiz. Po do të... Qetësome, që më duke si këta balerinët rusa, i këti patre. Ue, flit ka më pëllak. Si e? Ajo e mi. Po si e më lori, po kujema, hey. How are you? You okay? Yes, yes. Nice to meet you. Okay. Felajni, ja? Felajni. Lëtoj Manchesterit. Ja, ja, felajni janë, po nuk jemi nga këta të Belgjikës, jemi nga këta të Lazarat. Felajni janë. Po, Albano, ha? Loriku. Lorik, të kemi fiksim, Lorik. Ne së kure shojmë të vitëm, ne vjen një gjëmë. No. Atjerë, le të fillojmë pra, me njërë, nga kjo, nga kujësi. Atjerë, zonja dhe zotëri, Albano Bogdo, përbal, il kapitano. Vajzdojmë, pytja, e dojmë poshtë është e Lorikun? Lorikun, dojmë poshtë, dojmë rafë. Nuk do të shojmë më shirë saj mirështë. Shkemë? Do të gridojmë me më pëlqenë shumë. Qish djallë ka bërë nëna, ka lezet. Shti isha dhe unë këshu. Qish jam si qofte kake. Lorik, ti përgjigjesh vetëm pyetje dhe të fushën që të përket, për të tjerat përgjigjesh si të të bi. E, ullin i dritat që lutem. Ullin i dritat. Atjerë, ullin i pak dritat. Po. Atjerë, ju lutem, le të fillojmë. O plak, e, mos i fik se do fillim puthemi ne, mos i fik farë. Uli pak, uli pak. Ta për dramatike, jo për këshu. Uli, ngrej dhe pak, ngrej pak. Ashu, ngrej i pak dritat pas mbytet në nëshme. Atjerë, pak muziki lutëm, apo është muziko? Êshtë muziko. Nesë. Pyetja e parë. Përqëndrohu. Okej. Përqëndrohu. Qfar lidhje ka? Komtarja jo në futbolit me Donald Trump. George Soros. Grop. Vazhdojmë, edhe jërë, qëfar lidhje ka? Komtarja jo në futbolit me Donald Trump. 10. 9. Gomar? Po, jo Gomar. Se pas kam sukër, edhe këtë Gomar. 8. 7. E kene... Joj. E më që të thusha? 6. Në krevat. 5. Hape. 5 e umën. 5 e i tipo. 5. Po në mërë për të shi. Për shindroni. 4. 3. 2. 2. 1. Ska dojë koha. Përgjigja është? George Soros. Jo, dha. Përgjigja se di asë unë se s'ka si lidhë. Po që nalodhe kota që nalodhe kota që. Po se di më, po në përgjigje përgjigje, s'ka përgjigje. Po thasht ta mena përshka ju. Se në ka ardhë Loriku. Letë fillojmë, vazhdojmë dhe e, muzika, kujdes. Kujdes, Lorik, kujdes Albano. Suspans. Këtu më ndjen ti, quni me këte. Suspans. E, leqoj, he. Atjerë. Sa lojtar ka një skuadër
futbolli. Këta e dim. Po? Pështirë, po këta e dim. Di në... Në sa? 11. Jo, gabim, gabim, gabim! Na, na, se kemi një një. Jo! A vaj se e friksojnë. A ti të friksojnë, mos të spionojnë, mos të spionojnë. Ti, ti e i shkurëtër, je i shkurëtër. Një skuadrë futbolli ka 12 lojtarë, ku ma le spektatorin më lale. Atë lojtarin e 12. Po pra, tifozat. Tifozat, a janë lojtarit 12 ata. Po. E pra, që që ka 12. Biles nuk ka 12, që përgjesa, ka 13. Se futbolista 12 dhe publiku 12 është George Soros. Çfarë ka George Soros me zëmbëtim më shumë? Dhe më fiksuar sikur kontrollon çdo gjë ai në botë. Jo, nuk. Po, kishin një gjë për thon? Jo. Jo. Pyetja e radhës pra. Cili është ndryshimi mbes mes një futbollisti dhe një adoleshenti të sotëm? Kjo është shumë e thjeshtë dhe shumë e rëndësishme. Futbollisti është një sportist. Sportisti ka vlera më të mira, vlera të bashkëpunimit, vlera të shëndetit, parimet, bashkëpunimin me tjerët. Kurse adoleshenti kalon kohë, rrinë për kafe, pinë cigare, bën bark. Kështu që i bën gjithve që të mireni me sport, sidomos të rritë. Mos vazhdo me të do të ha gushën. Jo. Sa bukur e thamë. Sipri. Okej, letë vazhdojnë bravo. Ku i si ndonë? Te një pytje shumë e vështirë. Atër kalujmë të këboku i pytjeve personale. Letë kalujmë të... Ti do nga pjesi për familjen? Jo. Mirë. Pytje vetëm për njërë një konkurent. Pra, vetëm për Lorikun. Vazhdojnë. Lorik. Falj, vazhdo. Thash dhe t'gjoja dhe unë. Lurik. T'gjoja me vëmëndje pytjen se është me spec. Jem, shumë i përqëndrumim. Okej. Mi dis teje... Kaq. Jo, jo dhe njerë se se në t'gjoja mirë. Heh, si bon. Mi dis... Po, pytja është, mi dis teje... Dhe? Kaq pra, po ta diom vetë. Një montazh ti midis me edhe? Midis te e kaq. Ja le të ta tregoj ta sportjakët prap. Ka un bilet kam un, shiko, pyetja e vërtetë, çeci! Pyetja e vërtetë është midis, po unë ndihmova duke thënë midis teje, kaq. Po se gjetja i mund përgjigjem un? Nuk të ri, e? Okej, të kalojnë të kalbazin. Ta temun! Jo, George Soros, jo. Jo. Nuk është George Soros, po... Do më dali një në shtega, i do i gjenjë. Kalojnë të kjë pyetje tjetër personale për kapitenin. Okej. Kujdes se kjo është me spec. Qërë? Qërë, qëpar? Edhe jërë. Qërë? Qërë? A mërë qërë, he? O, si në vizit vashtu, sa... Ndimon pa... Po, a gjithë, a gjithë. Ja burin ndim, ja burin ndim. Qërë... Ta gjej unë. Le të kanë të kalbano, nga... Traktori! Ku e gjetë, mërë, vla? E gjetë ata dhe shë? Jo, me a futa kote, traktori është? E, mu traktori... Jo. Okej. Ua, ca gjeni u jam? Atje, le të kalojnë tani të këpyetjet që konkurenti i bën konkurentit. Okej. Pyetjen e parë për t'ja bërë konkurentit konkurentit është Loriku Albanos. Kujdes. Dorim tek sporti. Okej. Nga i ka pas origjinën personi që i ka shpik futbolin? Nga Gjiro Kastra. Nga Gjiro Kastra? Po, nga Gjiro Kastra. Duke qeshin nga Gjiro Kastra. Për që 22 bura me zhjuda një top të lozin. Për jemi e 3-4 top a njëzë të lozin atë. Në kursim. Je të gjithë të gjithë me topa, je të gjithë të gjithë. Një top. Kujdes, tani është momenti i pyetjes që do t'i drejtoj Albero Lorikut.
Ej, ulim pak dritat, po jo shumë. Atere. Jo, uj, pise, ulim shumë. Lorik. Ngri pak dritat, se u qveshen këto. Lorik, kuje. Ngri pak, edhe pak. Ngri pak. Vazhdoj. Pjetja ime për ty, zoti Lorik Sana, numri 5 i komtares, është. A është i martuar kapiteni komtares ton, Lorik Sana. Kapiteni është i martuar, po. Sa keq. Që? është përgjigja jote definitive. O, shumë i sigurt. Më fal, ku je martuar? Kur? Ku? Me kë je martuar? Ku je martuar? Me grun time. Qa është ajo? Është italiane. Italiane? Pff, ajde këtu bajti. Ore italiane, se me italia të gjohë vajnë tëntu. Se ne një ratë e mirë. O Albano, po thot që është martu në Itali. Është martu në Itali, shumë mirë. Të gjithë mirën këtu për Shqipëri, ta kesh këtu. Kam një gocë teze. Stagionale, për sezonin. Po, kam një gocë teze, Lorik. E di si është, dhe më vjen për të qarë, këtë kujtoj. Është gjuna. Është i ka ngel pek gjithë visi, do me thënë. Ajo duhet që marri burin më të mirë, pra ndaj në ty të kemi më të mirin. Gjuna. Ka marruar shkëta kartë, ka bërë masterin për dentiste këtu. Për laburante, për dentiste, mos buremi kop, nga këto që bëjnë dhëmbët. Edhe është që të them me urte, gatuan e bëne këshu, më kuptoj shumë vajzë mirë. Mos kujto se për tapim ty se ka ngesë në derë. Është goca sa e kërkojnë që, 28 vjeqe është. Edhe, se është nga këto që depilojnë e që bëjnë nga to turpet shu. Jo, s'ka, nuk depilojnë të ajo, ja, kokën time ka këtu poshë kërtinë. Po jam i martu, më në trupë të kundëm. Nuk ka problem, je i martuar, do vishme shokë, do lozi kalqeton sa rande, kja ta aty në darkë. Të gatua në një mëlqin, në një shpret, në një gjithë që qanë, do. Gabzerat në gjithë ekipin e kje dhe për shokët. Pas e kje dhe për shokët. Nuse për ekipin. Për gjithë. A dhe ashtë ti për ekipin, nisë shgoce të zestime ajo. Jo për ekipin, për më të mirë të ekipit. Për ju që bëni gola, që dhe Alemandi Lillis të kësurin time. Shqeqika, se kajtë kujdes? Po më gjeles mes nesh, vetëm nëse hap. Nuk hap. Saran edhe në Gjakove nuk hapet. Nuk ka për ta marrë vesh njëri. U kry, do e marrësh? Shumë mirë, dal ta bimi live. Prit ta bimi live. He, do që i kry, do martu e Doriku me kushurin e tine. He, martu e, martu e. Zonja dhe zëtrin, Lorik Sana. Publicitet, Albano, rikëhemi pas partë.